Pandemia koronavirus po përshin dhe burgjet në shtetet e bashkuarat të Amerikës. Rastet e reja në qëndrët e vojtjes së dënimit janë trefishuar në javën e fundit. Familjarët janë të shqetsuar për shëndetin e të afrën dhe të tyre, pasi u reziko atjeta, sepse nuk mund të ruajnë distancën fizike. Të gjithë qëndrojnë afrë këtu, kur supozohë që t'jenë 2 metra largë jam shumë e shqetsuar, besoj se a i duhet këthejt në shtëpi. Kjo është ajo që autoritetet e Sakramentos po bëjnë për të ndaluar për apjen, me antë një urdhëri emergjence, disa të burgosur, po lirohen para kohe. Êshtë ditë shka shumë e vështirë për të bërë. To... Arsuja e këti vendimi është krimi i zonave të karantinës për të infektuarit. Një total për 203 të burgosur ishë janë liruar deri në 90 ditë më për para. Kjo levizje ka shqetsuar te i mase Amerikanët, shumë prej të cilve e konsideroj një vendim të rezikë shumë, por autoritetet së jaruan se ata që rifitojnë lirin janë të dënuar për krimet të lehta dhe jo ata që janë dënuar për dhunë brenda familjes apo krimet të tjera të rënda.